Kampionati do të nisë javën e ardhshme menjëherë pas angazhimit të përfaqësueseve në Ligën e Kombeve. Lajmi konfirmohet nga trajneri i Vllaznisë Thomas Brdarić. Dua të shoh të njëjtin përkushtim si në këtë situatë, që nuk është as pak e lehtë. Kemi vendosur shumë objektiva për këtë sezon. Rruga është e gjatë, por do të jemi shumë konkurues. E njoha më mirë kundërshtarin, por edhe skuadrën time, kur kam mbetur vetëm një javë përpara startit të kampionatit. Për sponsorin e kuqe bluve Alban Xhaferi, situata që ka ndikuar deri te bojkoti i kampionatit duhet të zgjidhet sa më shpejt. Problemi është se nuk po na fillon kampionati dhe shpresojmë që kjo situatë marrë në fund sa më shpejt të hym lojë. Është llogaritë që fillohet me kohë kjo kampionati. Por të shohim tash se un kam ngelë, si më thon, tash po çoj vetëm presidentin e misioreve, sepse akoma nuk po hym fush me lojtë aty ku duhet, aty ku duhet me lënë ta marr rezultatin. Shqetësim tjetër në Shkodër është infektimi nga koronavirusi tre futbolistëve dhe zëvendës trajnerit Plori, ndërsa pjesa tjetër e ekipit pret përgjigjet e tamponëve.